Qytetarët e Podujevës tashmë kanë sheshin e tyre të ri që është ndërtuar së fundmi. Ky shesh ofron hapësirë të mjaftueshme për të gjithë ata që dëshirojnë të kalojnë kohën e tyre të lirë duke shëtitur dhe duke shfrytzuar kohën e tyre edhe për blerje. Dhe për të kryer shërbime të ndryshme, meqense ky shesh rrethohet nga dyqane dhe kompani të tjera që ofrojnë shërbime për qytetarët. Mëngjeset e gjenë këtë shesh zakonisht rrezbrazur, me një qetësi që t'jep një ndjenjë relaksi, sidomos në këtë fillim pranvere. Me fillimin e orëve të para të pasdites, fluksi njerëzve këtu shtohet, duke bërë që ky shesh të filloj të merë pamjen e një rrugë të gjatë, që takon njerëzit mes vete dhe tashmë është bërë edhe pik takim për shumë prej tyre. Bukurinë e këtij sheshi e shtojnë edhe më shumë ditët me diell që japin një pamje të mrekullueshme. Një kafe mëngjesi, pasditeje apo mbrëmje, është ideale në ambientet e ti. Me fillimin e pranverës, ditëve të ngrota e me diell, dëshira për të dalë për të vizituar këtë shesh e për të kaluar kohën atë shtohet. Sheshit ka filluar tashmë të shtohet edhe një ngjyrë, për të thyer pak ngjyrën gri që shtrihet në këtë shesh. E gjelbra e pranverës, ngjyrë kjo që do i shtoj edhe më shumë ndjenjen dhe pamjen pranverore këtij sheshi. Fidanet që kanë filluar të mbilen, do bëjnë që ky shesh të kompletohet dhe të ketë hapësirë gjelbruese dhe ta bëjë atë edhe më atraktiv për gjithata që e vizitojnë. Komuna e Podujevës tashmë ka filluar me mbjelljen e këtyre fidaneve për t'i sjellë një pamje tjetër sheshit dhe gjithë qytetit po ashtu. Kjo po që ka qenë nevojshme sepse gjelbrimi sjell jetë, sjell gjallëri dhe tërheq e bën që njerëzit të ndihen mirë dhe të relaksuar sa herë që dalin, shëtisin apo thjesht vetëm kalojnë andej pari.